sepse që na Psikologu Elton Kuqe, ekspert për anjykatës së rrethit gjyqësor të Durrësit, që ofron moshave të vogla asistencë psikologjike në momente të caktuara, thotë në intervistën e tij ekskluzive për Radio Televizionin Adrianet se raportet e moshave të vogla në konflikt me ligjin kanë ardhur duke u shtuar. Lidhur me veprimtarinë e tij me këtë grup mosh të rëndësishme shoqërisë, ai thotë: "Në gjykatë jam rreth i vit që jam emëruar nga Ministria e Drejtësisë si asistues dhe mbështetës emocionale të mitrave, sepse që nga koha që ka ndryshuar kodi i procedurës penale për të mitur, është e detyruar me ligj që duhet të jetë një psikolog prezent kur një i mitur është në konflikt me ligjin dhe ka nevojë për të marrë mbështetje psikologjike në atë moment, qofsh ai në prokuri apo në polici apo në gjykatë, në gjithë procesin gjyqësor që t'ia lehtësoj këtë proces që është kaq i vështirë për një të mitur." Për fenomenin e konflikteve të adoleshentëve me ligjin, psikologu Kuqi rëndit se ka shumë faktor që i shtyjnë ata në këto problematika. Me siguri që ka shumë faktor përsa i përket ndollive dhe faktit që i shtyjnë një të mitur për të qenë në konflikt me ligjin, por numri është në rritje, mund të them, të fëmijëve dhe adoleshentëve në tërësi që janë në konflikt me ligjin për akuza nga më të ndryshme, po ajo që mund të them është mungesa e kontrollit nga ana e familjes. Është një nga faktorët që i shtyn të rinj që të jenë të lirë dhe të enden për të kërkuar eksperjenca të reja në këtë drejtim, por ka patjetër adoleshentë që janë viktimë e një situatë të caktuar. Adoleshentët janë të implikuar në shumë çështje. Këto të mbitur, në çfarë çështje janë të implikuar? Këto pesim? Janë dëshmitarë të një krimi caktuar, ose janë viktima, qofshin ato dhuna fizike, ose psikologjike, ose seksuale. Ka pastaj grupe të caktuara që janë të përfshirë në grabitje, vjedhje, qofshin dhe tani në kohët e fundit duke bërë sondazh për në përmjet internetit, në përmjet rrjeteve sociale. Kështu që janë të gjëra proceset ku ata janë përfshirë. Nga shifra 250 që shënon të më parë, këtë vit janë rreth 500 fëmijë që kanë probleme me organe gjyqësore. Ky numër fëmijësh 500 është numri i madh realisht të këtij viti? Për rreth një viti. Për rreth një viti. Janë gjitha çështjet që kalojnë për rreth. Janë plus minus për sa i përket shifrave, por jemi në këto shifra për sa i përket qarkut të Durrësit. Përfshirja të miturve në akte kriminale është një fenomen i njohur për shoqërinë shqiptare, sidomos në vitet e fundit. Specialistët vërejnë se studimet e kryer në këtë fushë kanë treguar se sjellja e delinkuentëve të miturve gjenerohet nga ndërveprimi i faktorëve të ndryshëm në plan individual, familjar dhe social, të konsideruar si faktor risku. Një problem madhor që do të vëmendje serioze nga shteti, por dhe nga shoqëria civile, është fakti që të miturit po përfshihen gjithnjë dhe më tepër në vepra penale të ngjashme me ato që kryejnë të rriturit.